Përshëndetje nxënës të klasës së 6, atëherë tema e mësimit për sot është trashëgimia natyrore kulturore e vendbanimit tonë. Do bazohemi në dy rezultatet të nxënit, e para monumentet të trashëgimisë kulturore dhe natyrore të zonës, vlerat e turistike që ato kanë, dhe e dyta, rreziket natyrore dhe antropogjene që kërcënojnë vlerat e trashëgimisë. Situatën e veprimit duhet kemi parasysh që Shqipëria është e pasur me vlera unikale, kryesisht për sa i përket llojeve të pasurive natyrore të trashëguara, por dhe pasurive kulturore. A kemi në vendbanimin tonë? Pa tjetër, u kam dërguar nga dy për secilin lloj, pra si për sa i përket pasurive natyrore dhe atyre kulturore që ndodhen në vendbanimin tonë, dhe secila është e vizituar ose aksesuar nga ju duke e parat. Çështja e parë mësimi, trashëgimia natyrore, reliefi i larmishëm, shumëllojshmëria e tokave, pasuria e mëdha ujore, klima rike, përbën një të rësi blerash që kalohen nga brezi në brez. Pra kjo quhet trashëgimi natyrore. Çfarë përfshin? Pra njësër objektesh, peisazhesh, ekosisteme, habitate të veçanta, të ralla, unikale, e bimët endemike, të cilat janë rrezikuar për të zhdukur. Pikërisht këto përbëjnë vlera të mëdha, kryesisht shkencore dhe didaktike. Ka se kërcënohen, pra prishet, dëmtohen të pasuri nga katër aspekte të cilat ju do të shikoni tek skema. Pra ndërtimet private në zonat e mbrojtura, ndotja, prerja djega e dyrëve në pyje dhe gjuetia pa kriter. Për sa i përket në vazhdim të materialit tek kategoritë e zonave të mbrojtura, pra kemi 6, rezervate strikte natyrore, para parqet kombëtare, monumente natyrore, e katërta rezervate strikte të menaxhueshme, pesta peisazhe toksore dhe detare të mbrojtura dhe fundit zonat e mbrojtura të burimeve të menaxhueshme. Ju kam dërguar për secilën nga afërsisht të gjitha kategoritë e zonave të mbrojtura të pasurive natyrore nga një për secilën. Nëse shikoni në tabelë, ato janë të shumta dhe përbën një numër jo të pakët të llojeve që përfaqësojnë. Çështja e dytë, trashëgimia kulturore, pra çfarë përfshin të rësinë e vlerave materiale shpirtërore të krijuara nga shqiptarët në përbërje të këtyre vlerave. Trashëgimi kulturor janë dy lloje, pra materiale fizike që ne i shohim prekim dhe jo materiale shpirtërore, si për shembull gjua, këngët, vallet, shprehjet e ndryshme etj. Trashëgimi materiale janë katër lloje. Pra arkitekturore, si kalat, amfiteatrat, pazaret, trashëgimi arkeologjike, ndërtimet, grumbulloteca, monumentet e lloje të ndryshme, etnografike, veshjet popullore, zakonet, instrumentet muzikore dhe historike, dokumentet të rëndësishme, kombëtare si libra, dorëshkrime etj. Ju kam dërguar pothuajse për secilën nga kategoritë e trashëgimisë themi kulturore materiale nga një shembull, cilat na identifikon ose na njeh, jo vetëm në arenën kombëtare, por në arenën ndërkombëtare. Për sa i përket pjesës që lidhet me mësimin në vazhdim, detyrave të pavarura që ju keni pyetjet 1, 2, 3 tek rubrika hulumtove, zhgohet dhe prezentove në banimin tënë, dërsa detyra shtëpisë është pyetja 4, te po kjo rubrikë dhe që i përket faqes 65 që keni në tekstin tuaj.